Gjete Zotin? Kur shkove në Amerikë apo nëpërmjet Amerikës e gjete Zotin gjatë No, actually, e gjeta Zotin në Shqipëri, sepse edhe pse nuk isha shumë besimtare atyre, Zoti mi ka plusuar çdo dëshirë që un lutem dhe vërtet besoj se ka një Zot. Ok, kështë e bukur. E bukur, po. Çfarë ndodhi pastaj? Domethënë, ti kishe dikë që të priste atje, pra nuk është se ti po shkoje e vetme. Po, motra ime e madhe fitoi vizën amerikane kur hidheshin atëherë, ajo po jetonte në New York, por jetova vetëm 5 ditë jetova me atë herën e parë dhe pastaj e shkova në Washington State dhe më pas jo bashkova asaj në New York. Po si të është dukur sot që flasim? Vazhdon që tjetë po gjithashtu ëndra amerikane për ty, apo është Shqipëria? Apo është bërë këshu ndërkombëtare tani, nga që dhe po lëviz nga një shtetë dhe tjetërin? Në fakt, Amerika, unë si ku të kthesha nga e para, do e bëja për sërit çdo sakrific, çdo mundim që kam bërë për çfarë kam arritur, sepse mendoj se vërtet në Amerikë, ai njeriu që punon fort i arrin çdo gjë. Ktu vetëm president nuk mund të bësh dot i Amerikës sepse s'ke lindur këtu, po çdo gjë tjetër e arrin, edhe nëse në hën do të shkosh ku e bën. Domethënë këtu mundësit janë edhe qiellin, domethënë të gjithë thonë që the sky's the limit, sepse nëse ke një pasion, sërmos për edhe vlerësohet shumë. Kjo është gjëja që më pëlqen shumë në Amerikë. Në punë, sado punë të lehtë të bësh apo të madhe, njeriu menaxherët ka një lloj vlerësimi shumë të madh që të bën punosh më fort. Interesante, pra ka shumë motivim, thua. Ekziston meritokracia, sistemi meritokracisë që vlerësohesh nëse punon, rritesh në karrierë.